skeçi i fundit i ambasadore Syri Kim për budalin të fshatit ton me titullin folklorik Hajduti nga Sureli dhe Antoni nga Washingtoni zgjoj nga gjumi Esmeraldën e Viktor Hugoit. Babloku iku nga burgu i Parisit i dënuar për ca skulptura të vjedhura në kishën ku bënte roje e koleksionisti Gjergji Thimo dhe mokatarët rrëfeheshin e pastronin shpirtrat për të shkruar nga sarai i Surelit kujtimet në kurbanin e tij dhe me sharin e spionazhit të FBI-s. Esmeralda që kishte fjetur ca net me dashuritë e konflikteve të presidencës Joe Biden, e mbase padashje ishte zgjuar nga maskat e dosjes Rama McGonigal, fërkoj që palat me dorën e djath nga ëndra që shionte prej takimit me ca liqëvënës republikan në shtëpinë e bardh, sa po sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken veshi me melankoli mafiozët e fshatit. Jorida Tabaku ka filluar të dashurohet me krijesa të shëmtuara, do të shkruante Victor Hugo, pas dënimit me 6 muaj burg të ish presidentit francez Nicolas Sarkozy, vetëm se kishte të kaluar kufirin e shpenzimeve parazgjedhore gjatë përpjekjes së dështuar për zgjedhjen e tij në vitin e largët 2012. Melodrama moralizuese e vizitës së sekretarit të shtetit, përmes zërave të rinj në prapësirat e lirisë së fjalës dhe efektet papritura për spektatorët fshatar që kishin përjetuar ëndrën e një ditë dimri në ankth pas ëndrës së një nate vere të William Shakespeare në shekullin e Saliut. Zgjati pra vetëm pak minuta skenari i skeçit se Antony Blinken nuk do të takojë me Altin Dumanin. Pas perdes, informacionet morën krah drejt republikanëve të shtëpisë së bardhë dhe urgjentisht ambasada ndryshoi dekorin në ca pjesë të dialogjeve që sekretari amerikan i shtetit të skedoi kriteret në paraftet dhe dosjet që drejtësia do duhet të sistemojë në sit të ndëshkueshmërisë. Ciganët e Indisë së fshatit ton vallëzojnë me gungaçe përbindësha. Nga katedralja e sultanit të Surelit, shefi i FBI-s Charles McGonigal, sapo e kanë nxjerr kokën në dritare të Altin Dumanit. Fatziu Quasimodo i shëmtuar, dënuar dhe përçmuar, ngjan si aktor gazmor për ballë skenave tragjike të filmave të fshatit ton, Dumani dhe Dermani, Sorosi dhe Qerosi, Skandali dhe McGonigal, Djegsi i Lalierit dhe investime strategjike të Luciferit e të tjerë. Por ngjarje do duhet të precipitojnë shpejt. Në fundin e mandatit të tij, sekretari i shtetit ka lënë detyrat për fillimin e fundit të mafjes, normalisht të peshqve të mdhenj, deri sot në pushtet dhe të paprekur nga spaku që nuk u ofrohet dot. Sa kohë janë aktorë të anarkisë që po shembet, shkrirja e sistemit kolonial ka lëngëzuar akullnajën, ku edhe vet hajdutët nuk lëvizin dot pa çizme, pasi lufta ndaj korrupsionit do jetë prioritet. Britmat ritmike të tyre kanë çarë rregullsit tona, sa më e pakta ndëshkueshmëri, do të mund të ishte esenca mbi pentagram. Të lajmet Yuri Kim vjen me skeçin Hajduti nga Sureli dhe Antoni nga Washingtoni. Shkruan Sokol Pepushaj.